pas temperaturave përvluese që mbi zëtrua në Kosovë, sot në disa qytete raportohet se ka filluar të bie shi dhe po ashtu të ketë shkarkime rrufesh. Meteo Kosova ka publikuar disa pamje ku shihet se në Pej dhe Viti ka filluar të bie shi dhe po ashtu shihet se ka shkarkime rrufesh. Gjithashtu raportohet se në disa lagje në Pej janë shkaktuar edhe dëme materiale si pasoj e errërave të fuqishme. Ndryshe, Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës ka njoftuar se gjatë së shtunës temperaturat maksimale do të sillen rreth 34 gradë Celsius. Të shtunën parashihet të mbajë mot me diell dhe vranësira të cilat gjatë ditës vende-vende do të sjellin rriga shiu dhe shkarkime rrufesh. Temperaturat minimale do të lëvizin ndërmjet 15 deri në 19 gradë Celsius, ndërsa maksimalet e ditës parashihen të lëvizin ndërmjet 30 deri në 34 gradë Celsius. Po ashtu edhe për të dielën parashihet të mbajë mot me diell dhe vranësira, të cilat vende-vende do të sjellin rriga shiu dhe shkarkime rrufesh. Disa zona rrezikojnë nga breshri. Temperaturat minimale do të lëvizin ndërmjet 15 deri në 18 gradë, ndërsa maksimalet e ditës parashihen të lëvizin ndërmjet 30 deri në 33 gradë Celsius. Do të fryej erë nga veri perëndimi, e lehtë dhe lokalisht e fortë, thuhet në njoftimin e IHMK-s.